Pas votimit unanimisht të ndryshimeve kushtetuese për kufizimin e imunitetit në seancën e 18 shtatorit, ku vendi synon të miratoj brenda 3 javësh dhe disa projekt ligje me shumicë të cilësuar, që prekin gjykatën e lartë, administratën shtetërore dhe statusin e në punë si civil. Por opozita në Komisionin e Ligjeve kërkoi më tepër kohë për të shqyrtuar draftet. Brenda këtyre 2 ditëve të kalojmë këtë ligj të rëndësishëm. Mund të punojmë padorni sot mbas ditë vonë, sonde natën, nesër që mëngjesherë, të shtunën, të dielën, në mënyrë që të javën tjetër ky ndryshim ligjor të kalojë sa antrenare si një detyrim që kemi ndaj vetes dhe ndaj obligimeve ndërkombëtare. Nuk kemi pse ta fusim sot për nesër. Për ligjin për në punësin civil dhe për administratën publike, ti lihet më shumë kohë në ditë. Ligji për administratën publike është një ligj i ri dhe nuk mund të diskutohet brenda 2-3 orësh që është komisioni. I është lënë vetëm një ditë. Në kalendarin e punimeve të komisionit është parashikuar votimi i ligjit për gjykatën e lartë të njëjtën e ardhshme. Ky ngut sipas majorancës lidhet me plotësimin e disa detyrave para publikimit të progres raportit dhe vënien në funksion të gjykatës administrative.